Përshëndetje nxënës. Sot do të marrim temën e parë të kapitullit të fundit qytetari 8. Tema për sot është marka ime. Në këtë kapitull ju do të merrni informacione dhe do të fitoni aftësi praktike, të cilat mund t'i përdorni për të marrë vendime për punësimin tuaj në të ardhmen. Këto do t'ju ndihmojnë për njohjen e vetvetes dhe paraqitjen të tjerët. Për këtë ka rëndësi edhe krijimi një marke personale. Rezultatet e të nxënit. Në fund të orës së mësimit, nxënësja duhet të pranoj faktin dhe të shpjegoj arsyen që vendimet që merrni në shkollën nënvjeçare kanë një ndikim të drejtë për drejtë në të sotme dhe në të ardhmen. Të identifikojnë markat personale dhe ato të korporatave që gëzojnë emër të mirë, të krijoni një logo si pjesë të shprehjes së një marke personale. Fjalët kyçe të orës së mësimit: mark, logo, slogan. Çfarë dim? Deri tani kemi mësuar përëndësin e njohjes së realitetit ekonomik, por edhe përëndësin e njohjes së vetes, dëshirave, interesave, vlerave dhe aftësive tuaja. Duke njohur këto vlera, ju jeni në gjendje të merrni vendimet e duhura për jetën tuaj. Jeta është një udhëtim me shumë planifikime dhe kthesa. Marrja një kthese në mënyrë të gabuar, ndryshimi një plani, një vonesë që vjen nga korrigjimet që duhet të bëni e tjerë, ndikojnë në pjesën tjetër të këtij udhëtimi. Kjo ndodh edhe me rrugën tuaj drejt punësimit dhe karrierën tuaj në të ardhmen. Çdo ditë ju ndodhini atje, ku ju çojnë zgjedhjet dhe vendimet tuaja. Çfarë do dëshirash që të keni për të ardhmen? Kudo ku ju dëshironi të shkoni? Varen në shkallë të madhe nga zgjedhjet që bëni sot dhe nga ato që do të bëni në shkollën e mesme dhe më tej. Këto zgjedhje mund të rrisin mundësi tuaja, por nëse ato nuk janë të durat, edhe mund t'i paksojnë këto mundësi. Çfarë është marka? Marka është identiteti i një biznesi, produkti apo shërbimi. Është premtim që kompania u bën klientëve të saj për vlerën ose përvojën e mirë që ata të fitojnë nga përdorimi i produktit ose nga shërbimi i kompanisë. Gabimisht mund të mendohet se marka është thjesht emër, por nuk është kështu. Në karakteristikat e markës, përveç emrit, bëjmë pjesë edhe shenja dalluese, simbole unike, kombinim ngjyrash, lloj shkrimi apo një slogan i caktuar. Markat mund të mbrohen ligjërisht. Në këtë rast, krijohet një markë regjistruar dhe zotëruesi fiton të drejtën për ta përdorur vetëm ai atë markë dhe çdo kusht tjetër që kopjon markën e tij përballet me problemet ligjore. Por si duhet të jetë një markë? Që një markë të arrijë një sukses duhet: së pari, të mbahet mend lehtë. Një emër marke duhet të jetë sa më i thjeshtë për të shkuar dhe për të ngelur në mendjen e konsumatorëve. Jo vetëm emri, por edhe simbolet, logot dhe sloganet të një biznesi apo produkti duhet të jenë sa më thjeshtë të fiksueshme. Që të jetë kështu, duhet patjetër që emri i markës të jetë edhe i lehtë për t'u shqiptuar. Së dyti, marka duhet të ketë kuptim. Marka duhet të tregojë një informacion të përgjithshëm për atë produkt, një karakteristik, detaj apo cilësi që vetëm ai produkt e ka dhe që e dallon atë nga produktet e tjera. Marka duhet të bëjë që një produkt të njihet. Po tjetër, si duhet të jetë një markë? Një markë duhet të pëlqehet. Nëse të gjithë përbërësit e një marke nuk janë të lidhur bukur me njëri tjetrin, atëherë marka rrezikon të mos pëlqejë nga konsumatorët në treg. Shenjat, mënyra paketimit dhe gjithçka duhet realizohet në mënyrë të tillë që të tërheqë klientët. Marka duhet të jetë edhe përshtatshme. Nëse je një kompani apo ke një produkt me ambicie të mëdha, duhet të synosh një treg ndërkombëtar. Prandaj,
duhet të mendosh që marka të ketë të njëjtin efekt të suksesshëm në shtete dhe kultura të ndryshme, përfshirë edhe mundësinë e përkthimit në gjuhë të ndryshme. Për të realizuar këtë, duhet bërë një studim kulturave kryesore të tregjeve botërore. Logoja. Shumë kompani krijojnë një logo dhe shkruajnë një slogan. Një marke logos mund të ketë ose jo lidhje me emrin e biznesit apo produktit. Mund të jetë një shkronjë, disa iniciale, një simbol apo një figurë abstrakte. Por nuk ka pse logoja duhet të ketë patjetër lidhjen me emrin që të jetë e suksesshme. Marrim këtu shembullin e Mercedes-Benz, ku ylli me tre cepa nuk ka asnjë lidhje me emrin e kompanisë apo me industrinë e automobilave. Pavarësisht asaj, Mercedes-Benz ka përsërisht shumë sukses. Logoja duhet të jetë tërheqëse, të mbahet mend, të tregojë diçka për produktin e tjerë. Slogani. Slogani është një shprehje e shkurtër që përdoret për të përkufizuar një biznes apo një produkt, qoftë edhe një person. Logoja dhe slogani synojnë të theksojnë pikat e forta të një kompanie, industrie dhe i ndihmojnë konsumatorët të mbajnë mend vlerat dhe gjërat pozitive të produktit apo shërbimit. Emri dhe marka personale. Krijimi një emri të mirë është shumë i rëndësishëm për të filluar një biznes. Veçanërisht, nëse një individ i vetëm kërkon të krijojë markën e tij, siç bën një kompani. Një individ duhet të kujdeset për shumë gjëra, nëse dëshiron të bëjë një gjë të tillë. Ai duhet të kujdeset për pamjen e jashtme, për veprimet dhe mënyrën se si duhet të sillet, si dhe për çështjet që duhet të mbrojë ose të mbështesë në publik. Çdo ditë ai duhet të bëjë zgjedhjet që ndihmojnë në krijimin e markës së tij. Kur të vijë koha për të hyrë në botën e punësimit, jo vetëm marka, por edhe personi që e ka krijuar atë do të merren parasysh nga punëdhënësi. Një kompani që ka krijuar një emër të keq te klientët e ka shumë të vështirë të bëhet e besueshme kur përpiqet ta përmirësojë imazhin e saj. Edhe ju, në mënyrën tuaj, përpiqeni të krijoni përfytyrimin që dëshironi të tjerët. Si shembull, të mësuesit tuaj. Ju jeni përpjekur të mësoni në fillim të vitit shkollar, për të krijuar një opinion të mirë të mësuesi. Pra zgjedhjet që ju bëni sot janë pjesë e emrit dhe markës që krijoni. Ato do të ndikojnë në mënyrën se si njerëzit do t'ju shohin në të ardhmen. Pra, në këtë temë mësimore mësuam. Çfarë është marka? Marka është term, fotografi, simbol, skicë ose një kombinim i tyre me qëllim identifikimin e mallrave dhe shërbimeve të një shitësi apo grup shitësish dhe për t'i dalluar nga mallrat e konkurrencës. Marka duhet 1. Të mbahet mend, të ketë kuptim, të pëlqehet dhe të përshtatet. Mësuam çfarë është logoja? Logoja mund të jetë një shkronjë, iniciale, simbol apo një figurë abstrakte që dallohet lehtë dhe përfaqëson një biznes apo produkt, qoftë edhe një person. Slogani është një shprehje e shkurtër që përdoret për të përkufizuar një biznes, një produkt apo një person. Krijimi një emri të mirë është shumë i rëndësishëm për të filluar një biznes, veçanërisht nëse një individ i vetëm kërkon të krijojë markën siç bën një kompani. Mësuam që zgjedhja që ju bëni sot janë pjesë e emrit dhe markës që kryoni. Ato do të ndikojnë në mënyrën se si njerëzit do t'ju shohin në të ardhmen. Kalojmë në fazën e fundit të orës mësimore. Faza e fundit është dhënia e detyrës së shtëpisë. Detyrë shtëpie keni. Krijoni markën, logon dhe sloganin tuaj. Marka juaj duhet të jetë e ndershme, mos e harroni këtë. Gjithashtu duhet të përcjellni cili është mesazhi pozitiv që do t'i jepni një punëdhënësi të ardhshëm. A jeni aftë të bëni punën siç duhet? Dorëzimi i detyrës do të bëhet ditën kur keni qytetari në klasërom. Faleminderit.